Këtën ku me nga më cënë. Ju keni thuaj se 5 vite në një betej edhe me ish ministrin e brëndshëm Fatmir Xhafaj, po thëmë dhe i paga shumë herë pas herë për mes denoncimeve publike, i keni bërë ato denoncimin për ndërhyrjet. Po përse nuk i keni quar më përpara me një shkres zyrtare, po thëmë si çdo dërgoni sot, nisjen e hetimit pasi është subjekti i ligjit antimafia, dhe pjesën tjetër pastaj që përshpërdorim detyrat e pengesën për... Sepse ne jemi njohur nëpërmjet qëndrimeve të përfaqësuesve të tij që nuk ka një hetim. Ju e dini që hetimet e strukturës posaçme antikorrupsion janë hermetike, apo jo? Pra është e paimagjinueshme që ndërkohë që ne flasim në publik dhe shumë hetime të spak ka nisur për shkak të qëndrimeve publike, rasti Fatmir Xhafës që diskutohet thuajse përditshëm dhe që ka një çështje me kaq sensibilitet publik, struktura e posaçme antikorrupsion nuk e ka parë. Dhe për të hequr çdo formë të alibis, po e depozitoj edhe zyrtarisht sot duke dërguar se bashkë me kryetarin e grupit në emër të grupit. Ashtu se që ju e dini që për gjithë pjesën tjetër ka nevojë të bëhet kallëzim penal kur dalin drejtori i policisë duke i dhënë lek një personazhi të dënuar 6 herë, siç ishte ky Alizoti. I japin lek, i keni parë përgjimet, janë përgjime zyrtare të prokurorisë, i ka prokuroria ato. Nuk i kam shpjeguar unë. Ka nevojë për kallëzim penal kur drejtori i përgjithshëm i policisë shkon edhe merr me makinë. Ka nevojë për kallëzim kur prokurori i çështjes flet telefon dhe i drejtohet ai me shprehjet siç janë këta me njëri tjetrin, RQ e ca tjera që s'du të them, se i keni dëgjuar se si i drejtohen njëri tjetrit. Ka nevojë që të çojmë ne, por ne do ta bëjmë edhe këtë hap procedural dhe shkresor, që pasi ka dalë që kjo çështje është e montuar nga fillimi deri në fund dhe një person i dënuar 7 herë për vepra ordinere vendos në shërbim dhe në rresht prokuror e çështjes, drejtuesi të lartë policisë, kryetarin e grupit Partisë Socialiste dhe funksionarët e tjerë të partisë, nga i buron kjo fuqi e di? Shtimënçur. Fuqia i buron sepse ka marrë paratë për të bërë rolin, sikur është ai që nuk është, dhe janë të detyruar ta mbajnë me gajrete me para edhe sa herë merrta në 2 mëngjesit, 3 mëngjesit. I keni parë edhe kur ishte në banjë ja u mbyllte, se i keni këto përgjimet, besoj do t'i nxjerrim edhe gjatë javës kur kishte nevojë kështu, edhe pak prisni pak se jam këtu, pastaj hajdeni këtu në banjë më jepni lekët drejtorëve të policisë. Edhe një pyetje tjetër, zoti Saljani, gjatë 24 orëve pas dhënies vendimit gjykatës apelit, keni patur komunikim me ndërkombëtarët në vendin tonë dhe nëse po, cili ka qenë qëndrimi tyre? Me të gjithë. Për qëndrimet e partnerëve ndërkombëtar, unë mendoj që shprehen ata vetë. Pra unë nuk kam asë tagër për të komunikuar me publikun asë një qëndrim që nuk është imi. Unë flasë për qëndrimin tim, për qëndrimet që ka marë Partia Demokratike dhe opozita, për qëndrimet e tjera, besoj që se cili komunikon edhe flet vetë. Ne kemi informuar të gjitha kancelarit, të gjitha ambasadat, kemi dërguar dokumentat zyrtarë të kësaj çështje, kemi dërguar dosjen e plot manipulimit së bashku me pjesët ku përgjimet faktojnë, përgjimet zyrtarë të prokurorisë, jo tonat, faktojnë manipulimin e kësaj çështje dhe kjo nuk është një gjë që lexohet për 10 minuta, apo jo? Do shofim, tu do jemi prapë dhe do komunikohet prapë edhe për këtë çështje. Zoti Saljani, vetëm një pyetje për një qartësim. Ju edhe mbrëm të publikisht... Të gjitha pyetjet për qartësim bëhen përgjithsisht. Deklaruat që do të vetë dorëzoheshit vetë në polici, gjë që e thatë edhe tani. Por kur ndodh kjo, kur ju vjen vendimi ose njoftimi nga ana e policisë, apo prisni edhe konsultime të tjera me deputet për ndoshta vendimarrje të tjera ose propozime që ato mund të kenë? Pa diskutimi, o thash që komunikimi me deputetët e tjerë do të bëhet, jemi këtu në sallën ngjitur duke diskutuar. Si rregull është që duhet vi edhe shkresa, por komunikimet i kam pasur, siç e u thash, edhe drejt për drejtë, se unë nuk jam
pavarësisht se jam i vetmi dënuar për kallëzim të rrem. E dini ju që dhe Durim Bami nuk u dënua me burg për kallëzim të rrem. Keni parasysh personazhin. A Durim Bami akuzohej për kallëzim të rrem dhe për kallëzim të rrem nuk u dënua. Kështu që këtu do jep do ta zgjidhim sot këtë punë, pa merak. Pra do mbaroj të gjithë porositë politike, duke lënë mjan edhe duke i kërkuar ndjesë edhe lajë familjarëve dhe duke ju kërkuar ndjesë për çdo shqetësim që ju kam krijuar në këtë periudhë, se vetëm atë kam po themi si merak, të gjithë pasi të mbyll gjithë aq sa mund mbyllen për këtë periudhë kohë, po themi komunikimet dhe porositë dhe çështjet politike do të diskutojmë edhe për këtë çështje. Selanin, ndoshta një pyetje të fundit që nuk kuadër të qartësimeve apo sqarimeve, por ndoshta edhe pak personale për ju. E keni përmendur disa herë që është sakrificë kjo që po ndodh me ju. Po kur e bëni, kur e vini në peshore, sakrificë më të madhe konsideroni qëndrimin një vit në burg apo mundësinë e mos qëndrimit në 2025 dhe 2029? Shikoj, nëse po themi nga pikpamja njerëzore, izolimi, sidomos si një po them, se të flasë për vetëm, po them një, unë e përgjithsisht person energjik që lëviz shumë, dhe dakoj shumë njërës, pra nga pikpamja njërzore, izolimi është një vështirë, po nga ana tjetër, pasioni për politikën, edhe për fshirja në politikë, edhe vokacioni për çështjet publike, ndalimi kanë dimit, pa diskutim që është një goditje, po aqë rënda, po nëse shmang, po them, apo e që këtë pjesën e shqecimit që i sjellë qisjell miqve dhe familjes, është më rëndë kjo për mua. Pra është edhe ndalimi se mund të kishte mund të ishte alternativë njëra prej tyre. Pra është ndëshkim për shkak të krimit të madh që kanë bërë, që kanë denoncuar trafikantët apo jo. Po ndalimi pasaj edhe i karrierës për 3 mandate më radhë, çfarë do të them? Në fakt, grupi i deputetëve që po zhvillon mbledhjen për BRI është duke diskutuar për nëse do ishte më i mirë dorëzimi juaj apo qendrimi juaj në Selin. Nëse shumica e atyre deputetëve vendos që ju qendroni në Selin e Partisë Demokratike dhe të mos dorëzoheni siç ju keni thënë, do respektoni këtë vendim tyre? Qendrimin tim unë e kam thënë, qendrimin tim personal. Vendimarrjet politike do të jem aty dhe do ta diskutoj. Pra unë e kam thënë qendrimin tim dhe nuk keni parë që nuk para bëj pas, por do flasim. Do të prevaloj që në çdo rast unë do të përballem, në çdo formë. Rastisi kjo formë këtër, në këtë formë, në herë të tjera, në zgjedhje të tjera, në përballje të tjera, në denoncime të tjera, jam përballur në forma të ndryshme, e deshën edhe këtë, kaq kanë dorë. Unë do të jem përgjatë, jo vetëm për shkak të jetës së do zotë e kemi të gjatë të gjithë, jo vetëm për shkak të moshës, por edhe për shkak të mbështetjes masive që kanë marrë nga qytetarët. Do të jemi prapë këtu. Mbas një viti kur dal prapë këtu me ju do ta nis këtu ku po e mbyll dhe do ta shihni që kjo histori dhe historia e të gjithë grupeve kriminale, pavarësisht ngërdhëshjes momentale që mund të kenë, përfundojnë ashtu si që kanë përfunduar çdo grup kriminal, çdo i përfshirë dhe i zhytur në korrupsion dhe krime, dhe e qeshura nuk i del aq mirë. Ju falenderit shumë që patët durimin, por edhe për gjithë bashkëpunimin në kohë gjatë edhe në këtë periudhë. Pra gjithë mirat.